Rruga Bog qafthore Theth deri të Premten do të jetë e paaksesueshme. Territori administratës së zonave të mbrojtura Gimdardha thotë se vetmja mundësi kalimi është nëpërmjet rrugës së Shoshit. Shkodër, Koplik, Bog, Theth është i bllokuar në qafën e Thorës, këtë cilë po kryer riparimin. Pra kjo do thotë që ky aks nuk është aksesueshëm deri ditën e premte. Por mundësia për me shku në Theth është nga një rrugë tjetër alternative, e cila është Shkodër Prekal, Shosh Breglumit, Theth. I pyetur mbi cilësinë e punimeve, Dardha thotë se është i kënaqur me përjashtim të afateve të cilat nuk po respektohen. Ndoshta i pakënaqshëm mund të jemi vetëm për afatet kohore të cilat nuk janë zbatuar nga ana e subjektit, ndërsa problematikat e tjera në lidhje me mbrojtjen e mjedisit dhe me zbatimin e rregullave të lejes mjedisore ne jemi të kënaqur si administratë zonale. Më tepër kemi gjetur gjuhën e bashkëpunimit me subjektet të cilat kryejnë punimet por dëmtojnë sa më pak mjedisin. Jo se s'ka pasur problematika, ka pasur disa problematika, si që është ai për hedhja inerte dhe poshtë trasesë rrugës, të cilët në disa herë është kontaktuar subjekti dhe janë marrë masa ndaj subjektit, por në përgjithësi punimet kanë qenë të kënaqshme. Një nga problematika që është kundërshtuar nga individ të ndryshëm, ndoshta dhe profesionista, ka qenë ndërtimi i murit, që quhet, ndoshta është eksperiment, mur eko. Por gjatë ndërtimeve ai sigurisht që ka shfaq problematika për rrëshqitjet, por në vazhdimsi kur subjekti ta dorëzoi komplet objektin, atëherë mund të shikojmë defektet e cilët janë. Fillimisht u tha në korrik se do të përfundonte me pas afati u shtypën në nëntor, por edhe ky përcaktimi firmës dështoi. Tashmë pritet që rruga Thethit të jetë e përfunduar në pranverën e vitit të ardhshëm, duke shpresuar që të mos dështoi edhe ky afati i tretë.